Sa përgatitet Zoti Sali Berisha. Falënderit zonja kryetare. Unë dëgjova rrish me vëmendje paraforsin Lucianon. Është vërtet jam krejt dakord me të, po nuk është vetëm kaq. Ti ishte problemi vetëm në sa gjensi shtetërore, sa tensionet e organizma, do ishim shumë mirë, do ishim shumë të zgjidhshëm çështjen. Por çështjet e shkeljes së lirisë së medias janë shumë të thella në Shqipëri. Nuk kanë vetëm një agjenci, absolutisht, ka problemet, jam krejt dakord me problemet e prijesit, apo me një agjenci tjetër. Kjo është një çështje thellë vullneti politik. Kjo është një çështje thellë interferencash për të shkelur lirinë e medias të politikës e maxhorancës në tërsi, të vizionit të saj ndaj medias dhe lirive, por dhe të qarqeve okulte, financiare, kriminale, edhe nga jashtë Shqipërisë, nga vende jomike. Të gjitha këto së bashku bëjnë që në Shqipëri të krijohet një situatë mjaftë në lirinë e medias. E pam klasifikimin, e pam kura Shqipëria. Dhe këtu nuk kemi të bëjmë vetëm me thjesht me diçka që ka të bëjmë me median, me të drejtën për të parë një film, me të drejtën për të parë një për të bërë një intervistë, çështja shumë e thellë. Liria medias është thelbësore për lirinë e një shteti, e një vendi, një populli. Dhe këtu nuk kanë fjalën thjesht për lirinë opozitës. E kanë fjalën shumë gjërë se kaq. Këtu nuk e kanë thjesht fjalën në lirinë në çështjet politike, po çështja shumë gjërë se kaq. Është ekonomike, sociale, është politike, po se po. Është e të drejtave. Është e asaj sa dëgjohet zëri i qytetarëve. Është e asaj sa informohen qytetarët që pasaj të gjykojnë drejt, të marrin vendimet e tyre. Pra këtu kemi të bëjmë me atë fjalë të madhe që quhet liri në përgjithësi. Dhe ajo shkelur në Shqipëri. Si të shkelur liria dhe fushat e tjera. Si të shkelur dhe liria për shëndet. Si të shkelur dhe liria për arsim, si që po shkelur dhe liria për të ruajtur pasurit kombëtare në vendin tonë, si që shkelur dhe liria për të jetuar mirë dinjitoze, si që shkelur dhe liria pra për të jetuar si qytetar i lirë. Dhe kjo vjen, pa dyshim, nga një situatë mjaftë e rëndë që shkryuar në tërsi. Të nderuar kolegë, ju i keni parë besoj reagimet e vendeve të tjera me demokraci të konsoliduar, të zhvilluar, se si ndjekin rankingun për lirinë e medias në vendet e tyre. Si përgjigjen, si me një herë hedhin fishekzarë gëzimit, dhe shatojnë thonjza, kur shkojnë në posione shumë të mira. Si me një herë kërkojnë të analizojnë pse bjen poshtë. Plasë për vendeve me demokraci shumë të konsoliduar, nuk plasë për vendet tona. Se me sa vëmendje e vlerësojnë të gjithë, të në që ndodhë. Del kryeministri, dhe tallet. Qesh. Teksa, zoti Shehu ka fjalën në seancën plenare, ndjekim pak kish kryeministrin Berisha.